turp, për shtetin shqiptar shumë turp. Ndërkohë që në Shqipëri, çmimi naftës i vendosur nga bordi transparencës është 261 lek, vetëm 15 km nga qyteti Shkodrës, në rrugën që të shpihet drejt malit të zi, çmimi naftës është jo më shumë se 1,78 €, apo thënë ndryshe më pak se 200 lek shqiptare. Një gjë e tillë ka bërë që shumë shteta shqiptar dhe nga qyteti Shkodrës të dynden drejt malit të zi për të furnizuar automjetet e tyre. Çmimi i lartë ka shtyrë shumë qytetarë shkodran dhe të zonave për rreth të dynden drejt territorit të malit të zi për të furnizuar mjetet e tyre. Në fundjavë radha në pikat e karburantit në malin e zi ishte kilometrike. Për qytetarët, çmimi i naftës në Shqipëri është i papërballueshëm. Këtu, më i lirë shumë se në Shkodër. Shumë më i lirë se në Shkodër. 50 euro. Sa ki dash? 50 euro. Po në Shqipëri, ju duket normale çmimi i naftës, ja, duke pasur parasysh shumë shtret. 60 lekë më lirë, po. Më shtret. Që dia shumë më shtret. Plus mos e ndaj si edhe nga edhe sasia edhe cilësia, mendoj se janë më të mira. Ndryshën çmimi me 50 cent për liter. Shumë shtrejt anë në Shqipëni. Sa që kjerë të kujë? Shumë është tjerë për zotën. Do të mba 2 orë punë për i kile naftë. Për operatorët turistik të cilët merren me transportin e udhëtarve, nëse do vjohet me këto çmime, do të shkojnë drejt falimentit. Është mali e këtu në Malzi, arsyet nuk dhjetë pse, shteti do të me mërë masë për këtë punë, sidomos në kompani që konsumojnë shumë naftë, është gjë e papërballueshme. Por na qenë drejt falimentimit, me pak fjalë, veç Zoti bof mirë. Pas rritjes së çmimit të naftës në bursë, mali i zi uli me 50% akcizën, duke ndikuar kështu në uljen e çmimit të karburantit. Për shqiptarët, mali i zi është zgjidhja për shkak të çmimeve të larta të karburanteve në vend. Shqipëria renditet në top 10-shën e Evropës për naftën më të shtrenjtë, përkra vendeve si Suedia, Zvicra, Danimarka apo Mbretëria e Bashkuar, vende të cilat kanë një nivel të ardhurash mesatare për frym shumë fish më të lartë se ne.